krijuar një tjetër mentalitet të bërit politik, qëndrime të sakta dhe teza të sakta politike që publiku shqiptar i do, në mënyrë që ky vend pasaj të ketë pagës shpresë. Arrin ta bëjnë, arrin të kenë sukses me këto rregulla që janë vendosur tashmë prej dekadash nga dy kampet kryesore? Jo, rregullat janë këto që janë. Sigurisht rregullat nuk i bëjnë dot, as i ndryshojnë dot. Ky sistem, siç e thashë pak më parë, u bë në vitin e kaluar, me 26 korrik, u thur nga Rama dhe Berisha për dy qëllime. Një, Rama ta merrte pushtetin sa më shumë, aq më mirë për Ramën. Berisha të ishte ekskluziv, të ishte i vetmi në opozit, kaq i mjafton, dhe lufta do të ishte ndaj subjekteve të reja. Pra, mundësisht të dilnin me 0 mandate. Në fakt, e kanë kapërcyer. Dhe kjo është një shprezë e vogël, e cila ja vlen për të rritur, ja vlen për të mbështetur. A do të arrijnë të kuptojnë? Duhet përgjegjshmëri, duhet mençuri, duhet pjekuri, do të jetë e vështirë, do t'ja bëjnë jetën shumë të vështirë në parlament, kjo është pak po e sigurt këtu. Me numrat e majorancës është edhe më e vështirë. Është jo vetëm e vështirë, por se rreziku shkon tashmë që me këtë super majorancë që ka, rrezikohen institucionet, ligjet ligjet me shumicë cilësuar rrezikohen, por rrezikohen edhe vetë institucionet e pavarur, edhe ai SPAK-u, edhe ajo gjykata. Dhe përsa kohë që nuk e kam fshehur as SPAK, as Rama, as Berisha, që synimi i tyre i vetëm është heqja e ferrës së madhe në përkëmbë, që është drejtësia, shumë shpejt dhe për pak kohë gjë mund të bëhem bashkë në këto kapërcime të mëdha. Kështu që kjo është situata siç e shoh unë, por e shoh në fakt e fundit. Shoh dhe një gjë tjetër. Nëse partitë e reja dolën të merrnin, jo vetëm këto mandate, por mbi gjitha të merrnin 170.000 për rreth vota shqiptarësh sot në këtë situatë, e nëse do dinë të ruajnë distancën nga kjo dyshe e vjetër, nga pazaret e tyre, të mbështesin drejtësinë, kjo është e rëndësishme, të mbështetet drejtësia, dhe të bëjnë një politikë ndryshe nga ata, të mos bien në kurthin e sherreve vogla banale për të shfokusuar atë që është interesi i shqiptarëve, besoj që mund të kenë sukses në të ardhmen. Ne kuptova. Poli, tani tudem një analizë për sa tha zoti Ali Beaj, e shikon sukses arritjen e partive të reja, partive të hyra rishtazi. Një koment lidhje me këtë, për të kaluar me njëherë pastaj tek ajo që mund prodhoj kjo majorancë me ligjet me shumicë cilësuar. Po sigurisht edhe nëse rrezikohet apo jo SPAK, duke qenë se ditën e sotme ministri Manja ka zhvilluar një takim me Dumanin ku ka parashtruar le të themi disa reformime të vogla apo jo për rekomandime. Se çfarë i kërkon qeveria prokurorisë të bëjë. Që këtu e kupton domethënë se sa kontroversiale është situata. Po Poli. Për sa ju përket ato që ju vazhdoni t'i quani me këmbgulje, kam kaq kohë, domethënë që nuk i quaj parti të vogla, i quaj parti alternative. Alternativa është pa kufi, është edhe e vogël, nëse do ta kapim në kuptim, por alternativa ka gjithmonë një thelb. Dhe këto unë për vendimin tim i quaj gjitha këto që përmendi zoti Ali Bej dhe patjetër që përjashtohet zoti Doshi, sepse zoti Doshi përveç atyre që u përmendën këtu, ka qenë 4 vjet në bashkëqeverisi. Dhe u vetë ofruar prapë, domethënë se shpresonte që Rama mos bënte majorancë dhe madje edhe kërcënonte që pa mua se bën majorancën, me Berishën nuk shkoi etj. Por nuk ja vlen të merrim sepse me kanë sukses partitë alternative siç i quhet e ti apo jo në 11 maj. Me element të kësaj lloj politike që është për fat të keq edhe te dy partitë e mëdha, është duke u marrë SPAK dhe unë ta them që po merret me intensitet dhe kanë mbledhur një material të jashtëzakonshëm, akoma nuk i janë hapur petët lakrore. Por, në parim për këtë për mendimin tim, ne nga partitë alternative pam popullin. Partitë alternative unë i kam parë keq. Pse i kam parë keq? Nuk i kam parë keq as si individ, as si drejtues, as për tezat e tyre, se në fund fare ishin me tezat përbashkëta. Unë pash shqiptarët që ju dha një shans i cili u shpërdorua. Sepse nuk u kapitalizua. Gjithë synimi ishte thënë shumë i qartë, gjithë synimi ishte që shporta e këtyre, ca me 1, ca me 2, ca me 3. Këta të tjerë pretendonin më shumë, me 6, sa ju takojnë, me 7. Domethënë një grup prej
prej rreth 15-16 që del tani në kuptimin edhe të formulës që kanë bërë këta të dy Sali Berisha, prap mundeshin, këta e shpërdoruan. Në të shkuptim e shpërdoruan. E shpërdoruan sepse dikush thoshte unë vinte veton, për shembull Lapa e thoshte unë do futem veten se si aprovuar asnjëherë. Po prit më vëlla, ti dakord më duhet të provohesh, po ja ku provove të dha të shqiptarët të dha 70.000 vota, domethënë të dhanë 6 deputet dhe ti fut vetëm një. Po. Për arsye sistemi penalizohet, merr vetëm një. Nga pikpamja praktike, zoti Alibeja e di ç'do thotë një deputet atje. As nuk të lën të flasësh fare, ndonjëherë nuk të lën as të futesh, domethënë nuk tregon forcë, një zë atje. Nga pikpamja, pra, nuk u kapitalizua kjo dhe tani gjithë sfida e gjithë tyre partive alternative është që mos e lën që këto 170.000 vota të ndjejnë zhgënjim, të ndjejnë dëshpërim. Duhet ta fillojnë punën që sot. Duhet të bëhet një tryezë si e mbretit Artur. Nuk ka më këtu, sepse është një nyje historike, janë të vetmet forca alternative që mbrojnë drejtësinë, që mbrojnë dhe votën, që mbrojnë domethënë atë që thot kushtetuta, frymën e kushtetutës. Një njeri, një votë. Ktu është një njeri 5 vota gjikundi, një njeri gjysmë vota gjikundi tjetër. Gjysmë vota gjikundi tjetër. Dhe nga ana tjetër, domethënë për t'i dalë ballë, domethënë kësaj gjithë pushtetit. Dhe këtu kaloj, domethënë dhe këta e kanë kohën. Unë kam parë sinjale, besoj, shpresoj që dhe ndërkombëtarët, pavarësisht se u tërhoqën në procesin parazgjedhor, sepse këtu s'ka dëgjoj, nuk ka opozit, kjo situatë nuk intereson vetë as atij që u bë mbret, as Edi Ramës. Sepse del shumë keq. E shkatroi dhe tani nuk di çfarë të bëj me këtë lloj fitore dhe çfarë bën hapi i parë që bën, vetë bën atë tryezën me manjën. Dhe e kupton, gjithë ky pushtet, gjën e parë që bën si i gjithë pushtetshëm, vetë edhe thotë i cakton detyra spakut. Sugjerime. Po lera po sugjerim, po sugjerim nga 84 vota. Sa ai tani sot ka një fuqi të jashtëzakonshme, nga 83 që i bën kur të dojë 84. Tash ai vetëm të ndryshoj kushtetutën. Poli, duhet kemi frikë me këtë numër ulësesh në kuvend. Shiko, ata po të donin e bënin dhe përpara, se të dy kanë të njëjtin hall me spakun, të dy janë në të njëjtën pozitë, pavarësisht se formalisht është më keq zoti Berisha, por për mua si sa zoti Berisha dhe më keq është vetë zoti Rama, po flas për ato që di unë brenda domethënë zhvillime hetime. Është më keq kryeministri Rama personalisht apo partia majoranca në tërësi? Jo, partia s'ka punë partia mas demokratët, as partia demokratike.